Jemi kthyer në studio dhe do të flasim tani për një nga lajmet që ka qarkulluar jo vetëm në median tradicionale, por edhe në ato online, rasti i Pogradecit ku drejtori i shkollës ngacmonte seksualisht dy vajza dhe pikërisht ky rast është denoncuar nga familjarët e saj. Di të them që këto raste na bëjnë të kuptojmë që kemi të bëjmë me edukuri në shoqërinë shqiptare, në sistemin arsimor dhe na bëjnë që të vëmë në dyshim se si funksionojnë hallkat që duhet ta mbrojnë në këtë rast fëmijën, që është familja dhe shkolla dhe mësuesi. Për të folur mbi këtë kemi në studio zotin Isa Lilej, mirëmëngjes, mirë se vjen, është zëvendës presidenti i Sindikatës së Pavarur të Arsimit Shqiptar. Një lajm që ka mbërritur edhe tek ju, besoj, si është pritur nga ana juaj? Po, atëherë për sqarim, ne jemi Sindikata e Pavarur e Arsimit, udhëhiqet ose ka disa objektiva dhe objektivi kryesor është mbrojtja e mësuesve dhe rritja e figurës mësuesit, rritja e cilësisë në arsim, si dhe rritja e adhëtarisë ose e identitetit kombëtar. Këto janë parimet në cilat udhëhiqet sindikata jonë. Ne distancohemi nga çdo lloj dhune, nga çdo lloj ngacmimi që ul figurën e mësuesit që bie ndesh me ligjet shqiptare dhe me traditën shqiptare. Në rastin konkret ka versione ndryshme, ne situata atje është disi tensionuar, por organet kompetente po merren me shqyrtimin. Përderisa nuk është shpreh gjykata, ne nuk mund të akuzojmë dikë që mund të jetë fajtor, por në qoftë se është i vërtet, atëherë kemi të bëjmë me një problem madhor të arsimit dhe të shoqërisë, sepse kemi dy prindër në emigracion dhe në rast hipotetik, del sikur drejtori i shkollës ju ngacmon në fëmijën në shkollë. Do të thotë që duhet analizuar thellë nga Ministria e Arsimit dhe nga qeveria ky rast. Në qoftë se është e vërtetë gjithmonë në mënyrë hipotetike, sepse po duhet pritur në këtë rast vendimi i organeve kompetente. Zoti Halila, mund të themi se këto rastet shtuara që në fakt ndodhin jo vetëm familje, por edhe në shkollë së fundmi, a ka një le të themi një ngërç në sistemin arsimor, a mund të ndreqen këto gabime, a mund të parandalohen nëse le të themi ky sistem do të ishte pak më ndryshe? Ne kemi ngritur vazhdimisht problemin e arsimit, sepse arsimi vazhdon të mos jetë prioritet e qeverisë dhe vëmendja e shtetit nuk është e fokusuar tek arsimi. Kjo është e përkthyer në mungesën e fondeve për arsimin dhe sipas të dhënave të organizatave ndërkombëtare, familjet shqiptare janë familje që shpenzojnë më shumë për fëmijë se sa çdo europian tjetër për shkollimin e fëmijëve, kurse në rastin konkret qeveria nuk i përgjigjet trendit të shoqërisë. Në fakt, qeveria duhet të fokusohet më shumë edhe Ministria e Arsimit, sepse ndoshta në aspektin personal unë kam konstatuar që në rastet e shkollave mësuesit që kanë pas probleme kanë qenë diku mbi moshën 55 vjeçe, do të thotë që këta janë në një moshë të gjysheve në raport me nxënësit. Por ndoshta psikologët duhet ta shpjegojnë këtë. Gjithsesi ne kemi ngritur vazhdimisht shqetësimin e drejtuesve të shkollave, mënyrës përzgjedhjeve tyre dhe trajtimit tyre dhe nuk është kriju një terren i përshtatshëm ose i lakmueshëm nga Ministria e Arsimit që drejtuesit e shkollave të jenë mësuesit më të mirë. Ndoshta drejtuesit e shkollave sot nuk janë mësuesit më të mirë dhe duke mos qenë mësuesit më të mirë, kemi probleme edhe në menaxhimin e shkollave. Rëndomt në fshatra ndryshme, mund të kemi drejtor shkollash që pinë raki përballë shkollës dhe drejtori ndoshta në një fshat diku është figura më e lartë intelektuale dhe duhet të jetë shembulli më i mirë i atij komuniteti ku jeton. Zotja Lilej, në fakt, nga deklarata e zonjës Kushi ne kuptuam që u vu në dyshim një moment edhe roli psikologut në shkollat shqiptare. Gjithashtu, ajo që vihet në pikpyetje është mënyra se si zgjidhen mësuesit dhe më pas drejtuesit, drejtorët e shkollave. Filtri që kanë vendosur është një sistem i cili i zgjedh që të jenë më të kualifikuar, të jenë përshtatshëm për lëndën që japin. Po a ka filtra për të parë se çfarë njeriu është mësuesi që ne kemi çdo ditë përpara në klasin e jep mësim?
Ne tash vazhdimisht kemi ngrit problemin e financimit të shkollës, që shkollat ketë një prioritet që e meriton në Shqipëri. Që këtu kemi rrogatulta, kemi kushtet këqija pune, do thotë nuk është një profesion i lakmueshëm, që në momentin që nuk është një profesion i lakmueshëm momentalisht, edhe të rinjt nuk janë të prirur që të vazhdojnë për mësuesi, do thotë niveli është më i ulët. Gjithsesi filtrat janë shkollimet, janë sjelljet janë të vazhdueshme të këtyre dhe shërbimi psikologjik. Në rastin konkret në Shqipëri kemi një shërbim psikologjik ose psikolog në shkolla, ndoshta në të pa mirë organizuar. Për shembull, numri i nxënësve që mbulon një psikolog është shumë i lartë. Dhe psikolog ka një varësi edhe nga drejtorët e shkollave, dhe në rastin konkret ne kemi një drejtor shkolle që është problemi. Dhe si mundet psikologu që do mund ta delegonte. Dhe për mendimin tonë, shërbimi psikologjik duhet jetë i ndarë nga drejtoritë e shkollave. Mos jetë në varësi të drejtorëve shkollave dhe të ketë një strukturë afër Ministrisë së Arsimit dhe të kemi edhe studime, sepse sot, pavarësisht se kemi shërbimin psikologjik, ne nuk kemi të dhëna se çfarë kategorish fëmijësh kemi problematike, sepse në rastin konkret kemi një fëmijë që jeton me gjyshen. Po, dhe është në kujdesin e saj. Sepse tash në qoftë se do jetë e vërtetë është një problem shumë i madh. A mund të themi, zoti Halilaj, se gjeneza këtyre problemeve është pikërisht familja e cila duket se e ka humbur dhe atë nocionin e vetë. Si e shihni ju tek brezat e rinj që po vinë dhe po rriten me këtë kulturë? Jemi në një periudhë tranzicionit të vështirë, sepse thash në rastin konkret kemi dy prindër që në emigracion që punojnë që ta arrisin këtë fëmijë dhe t'ja plotësojnë të gjitha kushtet për një rritje normale, por kemi një shtet ose një që nuk e përkthen kujdesin, do të thotë, nuk e marrë rastin konkret, mund kemi raste që menaxhimi i shkollave, niveli i shkollave, investimi në shkolla, nuk është në nivelin që prindrit e imagjinojnë ose e duan. Zoti Lirje, gjithashtu unë doja në fakt të flisnim edhe për komunitetin që ndërtohet mes mësuesish, edhe ata janë në varësinë e këtij drejtori, por ajo që e bën edhe më të tmerrshme situatën në rastin e do të kemi të ndjekur në këtë rast ligjërisht drejtorin e kësaj shkolle, është fakti që nëse kjo ka qenë e ditur mes tyre dhe është fshehur shumë gjatë, tregon që ka një kulturë të mos deleguarit probleme dhe të fshehurit probleme që janë shumë rrënjësore për arsimin shqiptar. Me ligjin e ri të arsimit, drejtori ka shumë kompetenca, do të thotë është punëdhënësi. Duhet ta zhveshim nga këto kompetenca ndoshta apo duhet të rimenduar roli i tij? Duhet të rimenduar, por problemi nuk është te kompetencat, problemi për mendimin tonë është te përzgjedhjave personave të duhur që vendosen në krye në administrimin e arsimit. Do të thotë politika duhet të largojnë duart nga arsimi dhe të kemi një financim që arsimi të jetë prioritar. Për shembull, sot mund të kemi drejtues shkollash që ndoshta thjesht janë si tip sekretar që çojnë letra në për drejtoria arsimore, ku edhe zyret arsimore ju kërkojnë me shumë urgjencë dhe këta thjesht janë tip postierësh. Do të thotë drejtuesi një shkolle duhet të ketë rolin që i takon, që është figura më e lartë intelektuale në një fshat, sepse nëse sot flitet që në shumë fshatra mbyllen shkollat, ato fshatra pothuajse janë pa jetë, sepse shkolla i jep një dimension tjetër vendit, fshatit, qytetit, se një fshat pa shkollë është pothuajse një fshat i vdekur. Zoti Halilaj, ne folëm për rolin e psikologut në shkolla, pra për mbrojtjen që ata kanë ndaj nxënësve, por figura e mësuesit, a ka arritur që në këto institucione të arsimit të mund të krijojë një ambient të ngrohtë, le të themi, dhe fëmijët të jenë rahat që të ndajnë hallet dhe problemet e tyre me mësuesin dhe në këtë rast edhe të bëjnë denoncime? Në fakt, thash që tek fillimi që arsimi duhet të jetë prioritet dhe atëherë ndoshta kemi edhe një çlirim më të madh të shkollës. Jemi një shkollë akoma e pa reformuar, mund të themi që mund të jemi në vendet e vetme në europiane që vazhdojmë e rrishtojmë nxënësit para klase, para shkollës, sikur
para 90-s, ose sikur në Kore, do të thotë që këtu... është një veprim që duhet hequr si pas jush. Duhet hequr, sepse që këtu jep idenë e rjeshtit, jep idenë e repartit, do me thanë nuk është një shkollë demokratike. Duhet jetë garantuar edhe mësuesi në punën e tij, pavarësisht se numri i nxënësve po bie vazhdimisht, dhe duhet shumë edhe trajnime në këto raporte, sepse puna e mësuesit faktikisht është e vështirë dhe kjo doli edhe në periudhën e pandemisë. Për qizë të vërtetës du të pranojmë që mësuesit janë njerëzit përkushtuar për profesionin, sepse po futen botën e fëmijëve, ngelesh aty dhe emigracioni mund të jetë shtresa me e ulët që ka emigruar, por kërkon një mbështetje, kërkon edhe një mbështetje nga shoqëria, sepse edhe familja ka problemet e veta, mos harrojmë se në zonat saktura kemi edhe varfëri. Do t'ju jap një shembull. Mos ku shkojmë drejt periferisë. Do t'ju jap një shembull, për shembull, po në Pogradec, një organizatë gjermane financon një shkollë private me fëmijë rom dhe egjiptian, por edhe me fëmijë në nevojë. Dhe aty afër po falementon shkolla publike, sepse shkolla private e cila financohet ka një vakt ushqim. Do të thotë për një vakt ushqim po falementon shkolla ose po mbyllë shkolla afër. Do të thotë që duhet rriten financimet, duhet rritet buxheti për arsimin, jemi shumë ulët në raport me Bashkimin Evropian, ne jemi diku te 3% që e pranojnë gjithë, një kohë që vendet e Bashkimit Evropian e kanë mbi 5%. Por, mos harrojmë se këta fëmijë që sot janë nxënës shkolle, nesër do jenë qytetarët Bashkimit Evropian. Dhe këta do të marrin të njëjtin arsimim sikur bashkëmoshatarët e tyre që të konkurrojnë në tregun e punës. Dhe normalisht që duhen edhe studime në këtë punë. Duhen edhe studime, do të thotë ne kemi një psikolog që merret me një nxënës, por ne nuk kemi të dhëna, për shembull për numrin e fëmijëve, çfarë kategorish kemi këta fëmijë, ose edhe raport me mësuesit, sepse ne sot kemi një vlerësim, në fund kemi një vlerësim psikologut për mësuesin, por në fakt sipas legjislacionit nuk e përmbyll, nuk e mbulon mësuesin. Do të thotë që duhet shikohet edhe ky aspekt, por menaxhimi është shumë i rëndësishëm. Nëse do kemi një drejtues shkolle të aftë, qytetar, atëherë ai e kontrollon dhe nëse shfaqen fenomene të tilla, ai ka në kontroll situatën. Nëse kemi një drejtor që rrin te lokale përballë shkollës, edhe shkon në shkollë deshëm, pastaj situata është. Nuk është një shembull i mirë as për komunitetin dhe as për mësuesit që janë rreth tij. Ju e përmendëm më herë që ka një diferencë kur ne kalojmë më në periferi, në fshat, për sa i përket sistemit të arsimit aty dhe strukturave të ndërtuara. Problematika si kjo mos ndoshta janë më të lehta për të fshehur në periferi se sa në qytet, dhe nëse ne kemi një rast të tillë mes qytetit, çfarë ndodh në periferi? Tash ndoshta duhet më shumë trajnime ose duhet të shprehen psikolog, sepse pothuajse të gjitha rastet që kemi publike i takojnë diku një moshe të madhe të mësuesve. Nuk kemi raste, të paktën nga këto që ka dhënë media, nuk kemi raste të tilla. Gjithsesi kudo është rreziku, sepse në fshatra kemi është më mentaliteti ndoshta edhe më i hekur, më i mbyllur. Edhe ndoshta shkollat janë më të vogla, gjërat edhe shoqëria nuk i pranon. Por thash duhet të vëmendje dhe shkollat jetë në fokus qendror edhe të shtetit, edhe të shoqërisë, se pandaj gjërat janë më transparente, janë më të ndukshme. Zoti Alila, edhe një pyetje të fundit nga ana ime, kemi të bëjmë me një gjyshe e cila zgjodhi që të sensibilizonte edhe një familje tjetër për të shkuar dhe për të denoncuar rastin. Është tregues i mirë për shoqërinë tonë që flitet me zë të lartë dhe shkohet tek autoritetet për një problem të kësaj natyre? Në qoftë se është e vërtetë, është një rast i rënd, por ne shpesh herë mund të bijem viktim sepse moshat adoleshente kanë edhe fantazitë e tyre dhe ai do të presim ndoshta për një vendim? Do të presim vendimin e gjykatës, organeve kompetente, sepse thash ky është një konstatim personal që kryesisht janë moshat të larta, do të thotë diku rreth 60 vjeç, pothuajse të gjitha rastet që kanë dalë, dhe ndoshta mund të jetë një tejkalim i kufive, gjysh, sepse kemi një raport gjysh me nipë dhe mbesë, dhe ndoshta psikolog duhet punojnë më shumë në këtë fushë që të trajnojnë edhe mësuesit që raportet duhet jenë korrekte.
Mirë, zoti Halile, ne të falenderojmë shumë që ishe me ne këtë mëngjes për të folur në fakt diçka që është jo vetëm një problematike e madhe, por edhe një plagë e shoqërisë në Arsimi takon gjithëve, kështu që secili do t'japin kontributin e vet aty ku ka mundësi. Faleminderit për kohën tuaj.